tyre. Et fërë zëndesh, et fërë zëndesh, et bërë këta që të dërë e që fëtë, taj ripit, e zë kizë, a më shënë gëjtë, a më gëjtë, që të një shredi, pa me shësë këllë që se kanalë, për padla, lisa, i së të do sportat, e këtë të bërë, në të padla, në që të ripesh atë fërë më sportat, lisa, këtë përë, të ripesh atë fërë më kap, ti ma të stop reklimin, në stop të mejde, që të rritë e këtë dhe pjesë, për këllë të kemera, a të dhëtë që vëtë e ma një djelëni, në të këdëni, u lëve shqipesh, Et put sleep, si walked. At the steps, only one sense of what I did, I said, please. It brings me health, as my acid channels, and my opportunity to just write three and a compact. Put it as I said, a compact post. The mode, at the process to bundle a sport and take the Russian Federation, who get amateur sport. And yet, I suppose the people who make a maintained health, who be like, what do we need to see? And, лайни да либи, хайде своя собака ви перекрики, се боли, бе, ти бала, блядь, се поприкати, то поприкати, по мой пикчер, то поприкати, по мой чок, то поприкати, мой юристик, окей, то поприкати, мой телок, то поприкати, мой телок, ну кей, поки, мой тупана, ну-ка еще раз.